Në kuadër të javës së familjes shkolla nëntëvjeçare Bardhë ka organizuar një aktivitet të larmishëm, ku të pranishëm ishin mësues, prindër dhe nxënës, si dhe përfaqësues të ZVA, shkodër dhe njësisë administrative. Ju gjithmonë është e lehtë me punu, e duke ju bashkangjitur asaj që përfaqësuesja e Orange Vision tha, kur gjen vend me punu është edhe kënaqësi e madhe me punu. Prandaj është edhe kënaqësi e madhe mos andaj në me marr pjesë në një gjë që vetë komuniteti e gëzon dhe e njeh si vlerë. Prandaj un kam një falënderim institucional, sepse Bashkia Shkodër në fund fundit bën atë që ka për detyrë, për aq sa mundet me bë, sigurisht, ty pas konsideratë dhe mundësitë tona në një komunitet shumë të madh, që është bashkia e madhe. E nga ana tjetër, duam ju përgëzu me zemër, por edhe si një nan, por edhe si një grua, por edhe si një mësuese, sepse të punosh në shkollë, të punosh me fëmijët, a privilegja, kënaqësia është emocion, e kur merr edhe përfitimin, është edhe motivi jetës për me vazhdu. Për mes krimi artistike në zënës, por dhe mësuesi kësaj shkolle kanë përcjellë mesazhe tyre, duke kërkuar vëmendje të gjithë faktorëve për forcimin e familjes.